E ke dashur apo jo? Si të të përgjigjem? Ajo ishte e çmendur. Një zot e di se sa e çmendur ishte. Çdo ditë ishte femër tjetër. Herë ishte inatçore, herë zvarritëse, herë jepej e tëra, e herë ishte e turpshme, e pasigurt dhe e vendosur, e ëmbël dhe arrogante. Ë, ishte 1000 femra në një. Por parfumi i saj ishte gjithmonë i njëjtë, i pangatërrueshëm. Ajo ishte e vetmja siguri për mua. Më buzëqeshte dhe e dinte që ma hidhte me atë buzëqeshje. Kur më buzëqeshte, nuk kuptoja më asgjë. Nuk dija as të flisja, as të mendoja, asgjë, zero. Papritur, Ishte vetëm ajo. Ishte e çmendur, krejt e çmendur. Ndonjëherë qante. Thonë se në ato çaste femrat duan vetëm një përqafim. Ajo jo. Ajo nervozohej. Ishte e marrë, e tëra e marrë. Por unë e doja si i çmendur. Nuk e di se ku gjendet tashmë. Por vë bast që është në kërkim të ëndrrave.